Mal ndalen pak tek kampionati shqiptar, por dhe tek Liga e Kombeve, se po afrojnë data e sfidave kombëtare me Ukrainën Po, në edhe me datë Gjergjin. 7 dhe në datë 10, mos Po, gaboj po. me Gjergjin. Si Dy po ditë, du? 24 orë përpara Shqipërisë, do të zbresë në fushë përfaqësuese e Kosovës. Po. Si duket përgatitjet? A ende nuk ka nisur? Ende nuk është publikuar lista? Të hënën, sot, trajneri i 21 vjeçarëve, Alban Bushi, prezantoi listën e tij për takimet e radhës eliminatore për Europianin e moshave në vitin 2025. Ndërkohë ditën e hënë do të shpallet edhe madje do të fillojë edhe grumbullimi i kuqezinjve. Kujtojmë që Silvinho nuk po kalon një moment mirë, është ndarë nga jeta nëna e tij, ka udhëtuar drejt Brazilit, diçka normale kjo, besoj që prezantimin e listës do ta bëjë stafi teknik Zabaleta apo Doriva, gjithashtu dhe anëtarët shqiptar të stafit teknik. Presim Ndërkohë që surpriza. surpriza. Ajo çka ne presim nga ekipi ynë është të vazhdojmë serinë pozitive të përgatitjeve. Por kjo është pak e vështirë duke patur parasysh që lojtarët vinë nga një periudhë pushimesh, kanë kryer, po themi, periudhën e tyre përgatitore, janë kthyer në klubet për kace, kampionatet kanë filluar, por ende nuk janë në 100%. Sigurisht ka lojtarë që janë të dëmtuar, nuk kanë marrë ende minuta dhe besoj që ata nuk do të, as nuk do të përfshihen në këtë listë. Kam parasysh këtu një futbollist të shumë përfolur që ende nuk ka një skuadër, madje sot po lexoja që Enzo Maresca ka bërë të qartë Armando Broja se nëse qëndron tek Chelsea nuk do të kesh më asnjë minutë, madje do të shkosh në skuadrën e dytë, do të luash në kampionatin e 21 vjeçarëve në Angli. Nuk besoj që Broja do të jetë pjesë e skuadrës nëse Nedim vjen. Bajrami, po ashtu. Nedim Bajrami është një lojtar për cilin flitet që Që mund të po ketë lexoja pak më parë Rangersi. Rangersi e kërkon Nuazim apo blerje direkte, por me sa duket Sassuolo është një skuadër që dëshiron ta mbajë lojtarin. Mbetet për të parë nëse vet Bajrami do të pranojë të luajë në Serie B, ku ai edhe më herët ka luajtur, nuk është fundi i botës, por mundësia pas atij kampionati evropian mjaft mirë që të luante në një skuadër që në Europë ka më shumë shanse dhe për më tepër luan në një kategori të parë dhe mund të jap një trofe kampionin në karrierën e tij, siç është Glasgow Rangers, është diçka e madhe, por mbetet për të parë deri në përfundim të merkatos, sepse kam përshtypjen edhe vet lojtari do të ketë të drejtën e fjalës. Po, dua shkoj të huazohem, sepse mua në karrierë më bën më mirë që të luaj diku tjetër dhe nëse skuadra e tij në Itali do të kthehet në Serie A vitin tjetër, ai mund të kthehet aty. Këmbëtarët shqiptarë si më duket 2 javë të para si të janë dukur? Sigurisht për të vlerësuar ajo çka po bën skuadra e Ignatia, se cila e Vion. ka. Vion ta bëj që la Absolutisht, sezonin e ka kaluar. nisur aty ku e la, Po. thua sikur nuk ka pushuar fare. Madje edhe me ndryshimet në skuadër, Tetova ka arritur të mbajë frymën e grupit dhe po themi motivimin shumë të lartë pas një sezoni ku fitoi gjithçka. Është realisht një po themi histori mjaft e bukur ajo çka po ndodh në Rogozhin. Është pak a shumë si në hapat e parë të Kuksit kur erdhi në Po. kategorinë superiore dhe pasaj u shndrua në një realitet edhe triumfues edhe të suksesshëm me trofe, këtë gjë e ka bërë edhe Ignatia në 2 vitet e fundit. Ndërkohë që pritet me interes se sa shpejt do të homogjenizohet trajneri serb i Partizanit në skuadër. Sepse ishte po themi një rrufe në qell të hapur, ndarja me Shehin, po themi ai justifikimi ose më saktë arsyeja që nuk bën mirë në Europë, por ne e dimë shumë mirë që skuadrat në vendin tonë kur përfundon kategoria superiore kthehen në një kantier të hapur, largohen lojtarë, vinë të tjerë dhe realisht trajneri nuk është se mund të kërkosh shumë gjëra kur ti ke marrë lojtarë me të cilët ai po e bën skuadrën për 2-3 javë. Kur ti ke prishur një skuadër e cila ka qenë e suksesshme, sepse pjesëmarrja në Europë është përsëri një sukses, pavarësisht se nuk e arritur të fitosh diçka në kampionat. Pra Partizani është disi mbrapa, Vllaznia është një skuadër që pritet me interes sepse Bërdari që erdhi në fundin e sezonit dhe praktikisht trashëgoi një skuadër Tani të pritet për ndërtuar nga parë dy të dorën e tjerë. tij. Absolutisht, por edhe ai është në fillim, po themi, të aventurës së dytë. Një histori e mirë ose një skuadër, një realitet pozitiv po zhvillohet në Elbasan. Një skuadër që ka marrë 4 pikë, do të luajë një tjetër ndeshje në shtëpi për shkak të probleme me impiantet në kryeqytet. Dinamo do ta luajë ndeshjen e saj me Elbasanin në Elbasan, edhe pse Dinamo është skuadër pritëse. Dinamo çfarë ndodh? Dinamo është vërtet nuk të them jam pa fjalë është pak, sepse edhe vetë fakti i pauzës e tregon diçka tillë. Por të vjen keq që një ekip i cili të paktën siç thon vet aktorët, vet pjesëmarrësit, vet njerëzit që janë pjesë më afër, më brenda kategorisë superiore. Është një skuadër e cila nuk ka asnjë lloj problemi financiar.